shkruan Andi Pushati. Mënyra se si Edi Rama po sillet në betejën ndaj pandemisë, po i zhndëron votimet e ardhshme në një zgjedhje mes diktaturës dhe kundërshtimit të saj. Janë së paku dy raste të ditëve të fundit që tregojnë se vetmi armë që i ka mbetur qeverisë kundër virusit është asgjësoja atë me policë, prokuror dhe SPAK. Historia e parë ka të bëjë me rrëfimin e dy motrave, Edita dhe Ina Lalo, që humbën në pak orë babain e tyre brenda spitalit infektiv. Nuk e di sa të vërtet kanë rrëfimin e tyre, se jati u la të jepte shpirt duke u dridhur nga të ftohtit. Nuk jam në gjendje të provoj se sa emocion kanë thirrje. Paguani edhe para vetëm më nxirrni nga ky ferr. Nuk e di sa të ndikuara nga dhimbja janë apelet, mos i çoni më të afërmit tuaj tek infektivi. Por instinkti më shtyn të besoj më parë fjalëve që një prindu thot fëmijëve të tij në çastet e fundit të jetës, sesa versionit zyrtar që japin burokratët e shëndetit publik për të ruajtur rrogën dhe vendin e punës. Më tepër vëmendje më toj të kushtoj denoncimit të familjarëve se urgjenca u shkoi në shtëpi pa pajisje të nevojshme, se pacienti u la me orë të tëra të priste në ambulancë në të ftohtë, sesa të qetësohem nga broçkullat e qeveritarëve. Megjithatë, deri këtu jemi në qertullin e impresioneve dhe dy të vërtetave që asgjësojnë njëra tjetrën, ajo që është skandaloze, e pisët, kriminale, që ndronë në faktin se pasi foli kryeministri Rama, duke i quajtur rrëfimet e tyre emocionale dhe partiake, për vajzat që sa po humbën babain, policia filloi procedimin penal. Pra, në mënyrë të paskrupullt, organet e zbatimit të ligjit nuk u preokupuan për denoncimin e jetës së humbur, por për prishjen e vitrinës së rozë të shëndetësisë që duam. Dyshimet janë të forta se i njëjti mekanizëm është vënë në lëvizje edhe për arrestimin e kardiologut të njohur, Edvin Prifti. Ndoshta vërtet rreth 400.000 euro që u gjendën në apartamentin dhe zyrën e tij mund të jenë nga rishfetet e pacientëve. Ndoshta në bllokun e kardiologut shkrueshin realisht emrat e atyre që duhet të paguanin për të operuar, por pa dashur të mbrojë as grimcat më të vogla të korrupsionit në mjekësi. Sërish në këtë arrestim të bujshëm më lindin disa pikpyetje. Si është e mundur që ndaj Priftit u mor masa e arrestit me burg, por në përgjime nuk rezultonte as edhe njëherë të vetme që ai të ketë folur me zërin e tij? Pse ai nuk u vu më parë vetë në përgjime, pastaj të çojë pas sekurave? Pse për personelin tjetër mjekësor nuk u ndoi që njëjti standard që goditi atë? Arrestimi i kardiologut, faji mjekut apo i sistemit? Përgjigjet që të vinë në mendje për shpjegimin e këtyre dilemave janë dy. Ndodhi kështu sepse për arrestimin e mjekut Prifti foli përpara në media Edi Rama dhe vetëm më pas u vendos në sallën e gjyqit. Ndodhi kështu se që në ditët e para të pandemisë Edvin Prifti ngriti zërin mediatikisht me tone kritike për mënyrat se si po menaxhoi betejën me COVID-19. Pra, askush nuk mund të vër dorën në zjarr se ai nuk ka bërë korrupsion, por ama një gjëngre dyshime të mëdha. I vetmi mjek që u ndeshkua për këtë fenomen, kaq shumë të përhapur, që lloj të jetë ai që guxoi të kritikoj publikisht masat e qeverisë dhe komitetit e ekspertëve në betejën kundër COVID-19. Dhe pikërisht këtu, historia e parë lidhet me të dytën. Ato ngjajnë në përçapjen për të mbyllur gojën me polici, prokurori dhe SPAK, kujdo që nxjerr në pah anën e errët të dështimit të sistemit tonë shëndetësor në betejën me këtë flamë të përbotshme në thelb. Këto metoda policore, njësoj si pushimi nga puna i mjekut kritike shumë më madh Ilir Alkja, apo si tentativa kriminale për të mbyllur gojën atyre që japin fakte për manipulimin e numrit dyfish më të madh të vdekjeve, të shmojnë se qeveria po mundohet të fshehë përdhunshëm atë që nuk përballon dot profesionalisht, pasi ka mbyllur një pakt mëkatarësh me një pjesë militantësh tek spitali infektiv. Ju kyçni gojën për ato që ne nuk ju plotësojmë dot, ne mbyllim syt për ato që ndodhin në pavion. Rilindja nuk duron dot më asnjë zë që e prish rregullin e omertas. Duke qenë se në këtë val të re të pandemisë, kur vendet në spitale janë e zauruar, kur personeli shëndetësor është raskapitur, kur buxheti nuk ka më fonde për financimin e luftës, pra kur sistemi ka kolapsuar, Edi Ramos i ka mbetur vetëm një armë, represionin ndaj dëshmitarëve të këtij dështimi. Shpresa e tij e vetme ka mbetur eliminimi me metoda brutale i një të vërtetë fatale. Prandaj dhe organet e ligjit nuk shkojnë të jetojnë për kushtet në të cilat e humbi jetën babai i dy vajzave, por procedojnë penalisht këto të fundit pas direktivës së kryeministrit, sa ato kanë politizuar vakin. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.